Rreth 70 kg mishu sekuestruar nga autoriteti kombëtar i ushqimit këtë fundjavë, pasi mishi ishte i pavullosur dhe pa certifikatën shoqëruese të veterinerit. Njëkohësisht ndaj subjektit u morën masa administrative me gjop. Kontrollet u kryen në subjekte që tregtojnë mish dhe aksioni u zhvillua në kuadër të fesës së Pashkës, ku tradit është konsumimi i mishit të qingjit. Sipas detorit të autoritetit kombëtar të ushqimit Algert Malla, u kontrolluan rreth 80 njësi tregtare, të cilave përveç dokumentacionit për kushtet higjienosanitare ju kërkuan edhe dokumentacioni për origjinën e mishit. Sipas mahalles, risi për këtë vit është se nuk u konstatuan raste të thirrjes së baktive në rrugë, fenomen ky prezent dhe shqetësues gjatë viteve të kaluara. Këto kontrole kanë në fokus rritjen e sigurisë ushqimore dhe mbrojtjen e konsumatorëve nga produkte shtazore që nuk u dihet origjina, nëse janë të shëndetshme apo jo.